I pyetur për ishte dërguarin special amerikan për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, Richard Grenell, politologu Ognjen Gogic deklaroi se me gjas nuk do të ketë në një pozitë lartë si që spekulua. Teorikisht është e mundur që ai të riemërohet si i dërguar për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës, si dhe Ballkanin Perëndimor, por Departamenti i Shtetit tashmë ka njeriun e tij, Aleksandr Kasanov, theksoi Gogic. Sipas interpretimit të tij, emërimi Grenellit do të thoshte se Trump pranon se procesi nuk ka përfunduar, gjë që nuk mund të ndodhë, sepse ai beson se gjithçka përfundoi me nënshkrimin e marrëveshjes së Washingtonit. Në këtë kuptim nuk ka nevojë për negociata të reja dhe një të dërguar të ri, potencoi Gogic dhe theksoi se Serbia këtë herë ka luajtur me më shumë zgjuarsi, sepse nuk e ka mbështetur hapur Trumpin në fushat, por ka lënë të kuptohet se cilën anë e sheh me më shumë simpati. Për shkak të qëndrimit të Grenellit ndaj Albin Kurtit, Prishtina do të duhet që tani të presë ndonjë lloj qëndrimi negativ nga Washingtoni, kështu që ndoshta do të jetë më pak e përmbajtur, parashikoi Gogic. Megjithatë, ai gjithashtu theksoi se nuk ka bazë që Donald Trump të jetë dashamirës ndaj qëndrimit të Serbisë në lidhje me Kosovën. Sipas shpjegimit të Gogic, diplomacia e Trump e udhëhequr nga Grenell kishte qëllim për të sjellë Serbinë dhe Kosovën në njohje reciproke, por kjo u ndryshua për shkak të kundërshtimit Beogradit, kështu që marrëveshja në Washington u shndrua në marrëveshje për normalizim ekonomik. Pritshmëria që tani Donald Trump të hap dialogun, ta kthejë atë në Kombet e Bashkuara dhe të jetë më dashamirës ndaj Serbisë nuk ka asnjë bazë në politikën që ai ka udhëhequr deri më tani, potencoi politologu Gogic.